Për këtë vit, për 9 muajt e parë, kemi regjistruar edhe 1500 raste të reja. Këtë vit, dhe këtë moment kur flasim, kemi 3 burra, 3 meshkuj të prekur me kancergjit. Ne regjistrojmë gjitha rastet cilët emrohen klinikën e onkologjisë dhe për këtë vit, për 9 muajt e parë, kemi regjistruar edhe 1500 raste të reja, që i bjen një numër pak më i rritës sa vitin e kaluar, edhe pse kemi pasur disa periudha ose disa muaj kur kanë lëviz të shifra, dhe do të kemi pasur muaj kur kemi registru në krasi me vitin para prak dhe 12% më shumë, pastaj një numër i njejt, dhe një mesatare del që është dikun 5-7% është më shumë se sa vitin e kaluar, dhe kjo vazhdon të ngele do të edhe këtë muajnë e fundit. Po, është një evidencë, një regjistim më i madh i rasteve nga vitin vit, përpos vitit pandemik, kër kemi pas numër më të vogël, çdo vit tjetër do të numri ka mesatarisht ka shku mbi 10% nga vitin vit, rritje në krahasim me vitet paraprake, dhe kjo është një trend i ngritjes sëmundjeve malinje ose zbulimit këtyre sëmundjeve dhe lajmërimit të sëmundjeve të malinje për herë të parë në gjithë vendet e rajonit dhe në Evropë. Pra dhe Kosova nuk privohet nga kjo dhe vazhdon pra një trend i rritjes së sëmundjeve malinje edhe të ne. Personat më të atakuar me këtë sëmundje janë personat me moshës mbi 50 vjet, është piku i parë deri në 60 vjet dhe pastaj 60 deri 65 vjet. Edhe pse ajo që mbetet shqetësuese tani është që kemi raste të reja ose kemi persona ndër moshën 50 vjeçare me kancer të forma ndryshme, dhe ajo edhe më keq është që kanë forma të avancuara të sëmundjes kur ata lajmëruan te mjeku. Pra të secilit region, por me dominim të kancerit të gjirit akoma në Kosovë, pra këto 5 viteve të fundit, do të kanceri të gjirit është kanceri dominant në numër total, por dhe të femrat është kanceri që dominon ose është më i shpeshti të gratë. Vitin e kaluar me kancer të gjirit të meshkujt kemi identifiku 5 burra, kurse këtë vit, dhe këtë moment kur flasim, kemi 3 burra, 3 meshkujt të prekur me kancer të gjirit, pra numri po mbetet gati njëjtë, edhe kjo përkon me numrin e rasteve të kancerit gjirit të femra, sepse në 100 femra me kancer, lajmërohet një mashkull, dhe me qenë se ne presim që dhe këtë vit kemi numër të njëjtë me vitin e kaluar ose më të lartë, pra shifrat kalojnë mbi 450 gra, dhe mund të kemi 4 ose 5 burra në këto femra të smura. Pra është gati raporti njëjtë, dhe raporti cili është i njëjtë edhe në vendet tjera të botës. Arsyet e sëmundja është multifaktoriale dhe është një rezultat ose një ndërveprimi faktorve të ambientit jashtëm, mjedisor, faktorve tjerë të rrezikut të cilët pacienti, qytetari i nështrohet dhe faktorve predisponuese se faktorve të brendshëm gjenetik të cilët pastaj ndërveprojnë mes veti dhe moment saktum pra provokojnë të disa qeliza të anashkalojnë do të gjitha mekanizmat funksional trupit dhe të lajmërohet kjo që është quhet do të qeliz malini ose kancer. Është mirë që gratë dhe femrat pas moshës 40 vjeçare, konkretisht pas moshës 45 vjeçare me rekomandime të fundit, të bëjnë kontrolla të shpeshta, që i bie spaku një herë në vit ose një herë në dy vit, pa pas shenja të sëmundjes, pa pas shenja të deformitetit të gjirit ose shenja të dukshme, pra ato të cilët tregojnë se veç sëmundja është duke u zhvilluar, dhe ajo është qendësore për zbulimin e hershëm të sëmundjes. Përndryshe, nëse kanë shenja, atëherë ato duhet urgjentisht lajmëruar te mjeku, dhe këto shenja nuk janë që lajmëruan aty për aty, por shenja mund t'i kenë ato disa muaj dhe lajmëruan te mjeku me vonesë. Pra, një prej atë shenjave që është determinante është ose që shtyn pacientin në shku te mjeku është një gungë në gji, për shembull e fortë e cila mund të persistojë me disa muaj dhe pacienti mos shkojë për ekzaminim apo ndryshimi i madhësisë gjirit, ndryshimi i formës gjirit, skuqje e zgjirit, rjedhje jo normale e zgjirit, e ndonjëherë shoqëruar me edhe dhimbje krau ose një farë do të shtangimi e kështu me radhë, pra shenja të cilët mund të japin mendime ose të japin indikacione se mund është duke ndodhur një problematik me atë gji dhe nuk do të thotë që është tumor, derisa ajo nuk identifikohet dhe nuk përcaktohet me metoda të caktuara mjekësore. Ne do të trajtojmë gjitha rastet me tumore solide të triturit nga mosha 18 vjeçare dhe mosha të shtyra. Dhe këta pacient i trajtojmë në të dyre partet tona të klinikës në shërbimin e kimioterapisë ku bëjmë trajtim medikamentos të këtyre smurëve dhe shërbimin e radioterapisë ku bëjmë trajtim me rrezatim të tumoreve solid me forma të reja të avansuara të trajtimit me rreze
me IMRT, me brajterapi dhe shumë shpejti do të fillojmë edhe me trajtim me stereotaksi,